Një zotim të tillë ka bërë ambasadori këtij shteti në Prishtinë, Pavel Bilek, në ditën kur ka nisur kryesimin e këtij këshilli. Sipas ambasadorit Bilek, ndër këto prioritete do të jetë edhe normalizimi i marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Presidenta Çeke do të përpiqet të arrijë progres konkret me negociatat e zgjerimit të BE-s dhe të mbështesë procesin antarësimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Presidenca Çeke do t'i kushtojë vëmendje të veçantë normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Presidenca Çeke ka në krye të agjendës të saj liberalizimin e vizave për Kosovën dhe në planet tona është një debat i hershëm i vendeve antarëve të BE-s për këtë çështje të rëndësishme. Agenda. Ndërkaq, presidentja e vendit Vjosa Osmani ka thënë se Kosova gjatë këtij viti do të aplikojë për statusin kandidat në BE. Këtë vit, Republika e Kosovës synon të aplikojë zyrtarisht për statutin kandidat për antarësim në BE. Ne jemi shumë krenar që kjo do të ndodhë gjatë presidencës së Republikës Çeke. Ky padyshim do të shënojë një hap historik për vendin ton, duke riafirmuar edhe njëherë vullnetin e popullit të Kosovës për t'u bashkuar familjes evropiane ku realisht përkasim. Por për përgatitjen e aplikimit të Kosovës si vend kandidat në BE, shefi ekzekutivit kosovar Albin Kurti ka thënë se pret bashkëpunim. Kosova në vime e BE-n vendosi sankcionin ndaj Rusisë dhe strehoi gazetarët. Kjo presidencë ka gjendë të ngjeshur dhe temat kërkojnë punë të fortë dhe qëndrueshmëri. Nuk i ndajmë vetëm kufit me BE-n, por edhe historinë dhe vlerat e përbashkëta. Kemi pritje të mëdha që të mbyllet çështja e liberalizimit dhe të jepet fund izolimit, po ashtu presim bashkëpunim në përgatitjen e aplikimit për antarësim në BE. E për këtë, ambasadori BE-s për Kosovë, Thomas Zinjok, ka rithjeksuar rëndësinë të ardhmes së Ballkanit në Evropë. Kosova ka qenë dhe do të vazhdoj të jetë partneri ynë. Kosova tashmë ka marrë një qëndrim të qartë politik duke dënuar agresionin rus dhe duke marrë masat të ngjashme si BE dhe aleatet e tjerë. Për ne politika zgjerimit është investim geostrategjik dhe BE nuk është e plot pa Ballkanin, po presim hapin final për liberalizimin e vizave për Kosovën, pasi janë përmbushur të gjitha kriteret, ka deklaruar ai. Pas udhëheqjes 6 mujore nga Franca, nga një korriku, Republika Çeke ka marrë kryesimin e radhës të këshillit të BE-s deri në fund të këtij viti.